Nuk besoj që do të ndryshojnë një gjë. Nuk kemi një njoftim as nga kryetarët e partive, as nga mjetët e rrugëve që themi kështu, tashëtanët rrugëve. Mendoj që është prapë e njëjta gjë. Pa ardhur një vendim i gjykatës kushtetuese, nuk besoj që ka një ndryshim ose do të ketë një ndryshim. A mendoni që duhet të ketë një reflektim prej cilës do partive, e cila tashmë është në kuvend, sepse kjo blokadë është në kuvend? Pas mend në kohë kryetarët e partive mos e kishin kryer këtë punë. Ju kemi pa në seancën e fundit, keni pas një bisedë në zotin Kurti, a ju kujtohet se çfarë keni biseduar me të, a ka qenë në lidhje me mësimin e kuvendit? Jo, raporti është nisë, raportet kalumës, jem deputet, jem koleg, nuk jem armiq mes vete. Nëse nuk jas zgjasim dorën njëri tjetrit, kujt kena ne zgjat? Me armiq do të më pas armiq. Në kuvend jemi koleg, jem parti të ndryshme, mendime, opsione të ndryshme, po jem koleg, du t'ja shtrim dorën njëri tjetrit. Ndjehet shumë. Lutem.